Tonik me trëndafil dhe aloe vera homemade për fytyrën. Ajo që ka na duhet është një trëndafil, e mira është që të jeti marrë në kopshtin tuaj. Do të heqim petaret e trëndafilit, do t'i lajmë dhe të vendosim në një enë. Një deg aloe vera dhe kjo të jetë e freskët e sapo këputur. Një blender dhe një shishe e vogël si kjo ose e ngjashme me të. Pasi të kemi larë dhe degën aloe verës, do nisim duke e prerë atë nga anët e saj, sa më pak që ne të mundemi. Më pas, me thikë, do të heqim pjesën e sipërme të saj. Me ndihmën e thikës ose të një lugeje, do të heqim gjelin që neve na duhet për të bërë tonikun. Kini kujdes, pasi asnjë pjesë jeshile nuk duhet të bjerë tek lëngu që ne do të përdorim. Jo siç bëra unë, domethënë. Do të marrim blenderin dhe do të fusim në të petalet e trëndafilit që ne kemi larë më parë. Dhe sigurisht, pas përfundimit të vendosjes së petaleve në të, do të hedhim gjelin aloe vera. Sigurisht blenderi duhet jeti ndezër, ha? Hapi tjetër është vendosja e masës së përfituar tek kullojësia, duke nxjerrë kështu lëngun. Pas kësaj, lëngun do ta vendosim tek shishja. Dhe për shumë pak, ajo është gati për t'u përdorur. Në description do t'ju vendos të gjitha detajet dhe dobit përse toniku është i nevojshëm për fytyrën. Dhe jo vetëm atë, do t'ju vendos gjithashtu mënyrën se si duhet ta aplikoni atë në fytyrë. Shumë faleminderit që më ndoqët. Shpresoj që kjo video t'ju ketë pëlqyer. Shihemi në videon tjetër.